Në kuadër të ciklit bisedë me autorin, Instituti I Mendimit dhe Qytetërimit Islam organizoi në mjediset e Muzeut Historik Kombëtar bisedën me shkrimtarin Kim Mehmeti rreth romanit të tij Shpërngulje të Vdekurve. Duke folur mbi romanin, Mehmeti theksoi se identitetin kombëtar shqiptar në Maqedoni e shpëtoi besimi islam dhe gruaja shqiptare. Sipas tij, mbrojtja me gjuhën shqipe dhe besimin islam arriti të mbajë gjallë identitetin e kompletuar shqiptar. Këtë rrugëtim të mbijetesës, shqiptarin e kanë shpëtuar gratë, e jo burrat, ne që lavdrojmë me trimnin me këtë. Si pas me, së shkjo e vërtet. Edhe këtu ne kam dëshmuar në laboratorin tim që e kam pa, aty ku jam rritur, aty ku kam jetuar. Edhe erdha në përfundimin që në vërtet mos kishin qenë gratë, ne do e humbnim atë më të rëndësishme që na bënd të ndryshëm nga të tjerët e gjuha. Shqipen, ja shembull, Shqipen e shpëtuan nënat e gjyshet tona, ato heroina. Edhe me të vërtet ishin heroina, sepse të jetosh një jetë e mbyllur mes katër mureve. Dhe gjithë kuptimin e jetës, ta shëndrosh në atë, në andrën se fëmijët e tu do të jetojnë mirë. Kjo është mrekulli. Kjo është jetë e vështirë. Kjo është heroizëm. Të flijosh çdo gjë, duke investuar në andrën që eventualisht do e androjnë fëmijët tu. Andaj, unë kam dashur këtyre heroinave, që ndërtoj një përmendore të vogël, si që është kjo, edhe si që janë, do të soja dhe gjithë veprat e mira. Unë, thjesht i kam adhuruar, nëna tona i kam adhuruar, motra tona, pse? Se ne meshkujt e jetonim edhe jetën e tyre. Ato nuk kishin jetë. Ta tilat parë si mura, ne i mbyllnim në shtëpi. Motra tona, për shembull, ju zdi sa e dini këtë në kohën, këndonin këngë se si vlezrit do të martohen, se si ato do të lumturohen, kur vjen nusja e tyre e bukur për vllaun e tyre e bukur, nga që ato nuk guxonin t'i gëzojnë martesës së vet. Nuk guxonin atë ta manifestojnë, mos ma shumë. Edhe kjo është flijim. Kjo është flijim për popull, kjo është flijim i vërtet, kjo është flijimi i skajshëm për të mbijetuar fund-fundin një fshat shqiptar. Kur ja dalin që një popull të tërë ta ngërthejnë në kthetrat e veta me papërgjegjësinë dhe të keqen e vet, arrin të japin dimensionin kolektiv. E këta, e ata arrin në shoqërinë ku është vyshku guximi qytetar në mjedise, ku nuk është kuptuar e vërteta se gjithë ndryshime shoqërore në fillim janë njoshëse dhe premtuese, e vjen koha kur bëhen të padurueshme për vetë krahasuesit e tyre. Andaj, dhe pra ata që i ndodh një kolektiviteti, nuk janë gjithë aq fajtor vetëm politikanë të këtij lloji, por edhe rrethanat, si dhe pjekuria e të gjithë shtresave të tjera, posaçërisht e atyre që me aq endje i quajmë elita intelektuale, e të cilat njësoj si dhe gjithë të tjerat, boshtin kryesore tregojnë në kohën kur ka shtrëngata, kur guximshëm dhe me maturi duhet të shpalosin identitetin e vetë, tregojnë se mbi emër të vetin kanë vizionin për të ardhmen, ndërsa emër besimin në qëndrimet e veta. Është një libër i cili më ka mundët me befasoj faqe pas faqe, dherën fund, dhe kjo është një knesi e zakonshë për lexuesin. Nuk është asë një herë ngutur, nuk është asë një herë i vonuar, është i shkruar në njërë të natyrshme në vazhë të tiktakut apo të zemrekut të që çdo që një njerëzore ka brenda vetë vetës ti. Sigurisht që kur shkrimtari shkruan për diçka, ai fillon fillimisht dhe hulumton, grumbullon të dhëna. Dhe unë pash një njëri jeshtë dhe menisht të mirë informuar të thasaj qëfar ai shkruan. Të gjithë historisë ju sillni. Një njeri që më krijoi mendimi që këtë libër mund ta shkruaj vetëm jo vetëm një shqiptar, por një njeri që ndjehet shqiptar dhe nuk mund të ndjehet asgjë tjetër përveç se shqiptar. Ka shumë çaste jashtëzakonisht bukura, ndoshta më i bukur për mua është çasti kur ju përpiqeni të çliroheni nga gjysha juaj e vdekur, e cila nuk po zgjohej si ditët e tjera, që ju kishte mbërthyer në krahërorin e saj. Ndoshta unë e shoh nga këndvështrimi regjisorial, por edhe nëse e shoh nga një këndvështrimi një
dashamirëse të letrave. Mendoj se është një copës letërsie në ditën e saj më të mirë. Studiuesi Agim Baçi e cilësoi shkrimtarinë Kih Mehmetit si një vlerë reale të letërsisë shqipe, që sipas tij ka mundur ta mbajë pastër larg klisheve të modernitetit. Kimi në vetveten njeh njeriu. Për mua letërsia s'ka rëndësi ku shkruhet. Ka rëndësi për atë që kujt i drejtohet. Shpërngulja e vdekurve në këtë rast, në romanin që kemi përpara, ka të bëjë shpërngulja me të shkuarën tonë, pa e braktis atë, bashkë me çdo identitet tonin, me atë të shkuar që i përket vetë nesërmes tonë. Dhe fatmirësisht Kimi ka arritur të ndërtoj atë që nëse do të merrnim një krahasim është Makondo e Markezit, edhe Kimi ka kohë që e ka ndërtuar fshatin e vet poetik. Një fshat poetik që mund ta lexojë kushdo që tenton të njohë njeriu. Dhe ne na vjen mirë sepse ka ndërtuar atë figurën që duam ne për shqiptarin dhe shqiptarizmin në konceptin e kësaj, por ky është vetëm një lexim dhe nuk është leximi më i mirë që mund t'i bëjmë librave të Kimit. Kimi është një lloj konservatori që nuk ka rënë prej modernizmave për ta parë njeriu me sistemet e reja të këndvështrimit për ta parë në këtë botë ku shumë janë ndërtuar shumë pyetje. Ka qëndruar instinktivisht ta shikoj njeriu me gjithë vlerat e tij, pavarësisht se ku jeton, pavarësisht se kush është, pavarësisht se çfarë gjuhë flet, ëh? Dhe kjo është e mira e kësaj letërsie. Do ta shikoj në një këndvështrim më shumë se sa letërsi shqipe. Do ta shikojmë se është letërsi. Thank you.